Ndërsa po zhvilloi konferenca e parë ndërqeveritare në Bruxelles, presidenti Ilir Meta doli para mediave për ta përshëndetur vendimin, por dhe për të tërhequr vëmendjen për reformat që Shqipëria do të duhet të përmbush gjatë këtij procesi. E vërteta është se kemi humbur shumë kohë. Dokumenti i miratuar nga Bashkimi Evropian është pasqyra e plot që na zbulon edhe të gjitha të metat, luhatit, çorientimet dhe punët e pavëra apo të bëra keq. U bë gjithashtu thirrje të gjithë institucioneve pa parashtim që të reflektojnë pavonesë ndaj detyrave urgjente që kërkon ky proces. Është në dorën tonë dhe vetëm në dorën tonë që deri në antarësimin e plot të kalojnë 5 apo 30 vite të tjera. Një reagim pati dhe ish-kryeministri Sali Berisha, ku nuk mungoi dhe akuza ndaj Edi Ramës. Partia Demokratike duke mbështetur plotësisht vendimin e Këshillit Evropian, thekson se Edi Rama, njeriu që përfaqëson sot Shqipërinë në Bruxelles, me lidhje të tij të tmerrshme me krimin dhe korrupsionin, qëndrimin autokratik ndaj medjave dhe kontrollën e gjyqësorit, është shkaku kryesor i refuzimit të hapjes së negociatave 5 herë në këto vite. Kryetari i LSI-s Monika Kryemadhi në reagimin e saj përshëndetës shprehu mirënjohje ndaj çdo vendi të BE-s që vendosi ti hap dritën jeshile Shqipërisë. Ajo e ka cilësuar këtë moment si fillimin e një kapitulli të ri. Reagoi dhe deputetja Jorita Tabaku, kryetare e Këshillit të Integrimit, e cila përmendi bashkëpunimin e gjatë që ka pasur Partia Demokratike ndër vite me zyrtarët e Brukselit për të arritur në këtë ditë historike. Në një deklaratë nga Selia e Kuvendit, Tabaku tha se Shqipëria meritonte ta fillonte këtë rrugtim të ri dhe theksoi se përfshirja e opozitës në këtë proces tashmë e tutje është shumë i rëndësishëm. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.